Mos më du prej fabrikës barutit, se kanë pas gju Hamzën me snajper. Jo, më tha çfarë, tha, heqi, tha, këtë farë drosash. Krizë më të orë besie, tha, qu, tha, se, tha, jo, tha, jo, Roni Jasharve, tash kur më dolë për jashtë, unë për më ne, kur më dolën për jashtë, Beqiri të më prit për jashtë, kur më dolë për jashtë, u dëkshin plumbat. Se ishin ku me dritë plumbat, u dëkshin shtu të shku, u dëkshin në përcjell. Alla, si, na jena mësu me thonë, ka thonë, osin prësh, adin. Dhe jena dolë në livodhe poshtë, për shtëpia tona, dhe jena dolë në livodhe, jena kop stomit për pjetë, për më shku të bunkerit, do me thonë, jena olë krizmat. Kur jena shku atë nalt, të bunkeri, aty jena zatet, tash për përmerni mas pari, musafirët ishin konë të Sajt Jashare, të Musa, Jahir Dëmuke, Rasim Kecina, Muharremi, edhe ky Jahir Hajdari. Ishin konë, jenë qëlluat në atë musafir të Sajt Jashare. E kom thënë, atë tani kënina, kjo pjesa jonë, për shembull, dhe Laze, Fadil, e këta tonë tonë. Tani Nura me Hysnin Cen Ngucatin, jenë nxish të poshtë për me shku me këshyrë, se krizma mos kesh, adin. Edhe ta rajtë pa afrohem nga të shtëpia, ju rënë në nalë, që një krizma gjunë edhe jo, se që ashtu ku aja, për shembull, si të kërset, hiç pa orë, kom me gju pe abura, ku qëllën, a njerë që më thonë që po, janë shumë njerëz, adin. Edhe që ashtu kanë duhet. Edhe ata mos u kthin prit, tani ja kanë nisë muzikë ka dalë dole kur flas për vete, kur jam shkuar me dë, do me thonë aty veç u zdrit. E shkon atë me Hamza tonë ishin ku aty bashkime. I po shumë aty armët aty më na hedhë si kanë gjuhë, i kishin lënë fisheke, teneqe, bume, aty kështu çaj kanë lënë ata shkjeta sajde. Po ata mirë, për përjashtim dy çika që janë plagu. Ndihmën e parë u ka dhënë një Musa Meha. Atë ja ka dhënë ndihmën e parë, tani ka i kanë çu, nuk e di, edhe se nuk e di ka i kanë çu. Po nuk e kanë plagu në ran. Edhe aty e kom përmend edhe vena tjera. Aty nuk e di ke çka pos luftë. Aty i poshe gratë, një farë disponimi, i poshe çika disponim, i poshe fëmijë disponim, i poshe burrat edhe man disponim. Bile ja kanë pas nisë me qitë dhe farë drosa, i tha dikush mos më du prej fabrikës barutit, se kanë pas gju Hamzën me snajper. Jo, më tha çfarë, tha, heqi, tha, këtë farë drosash. Edhe kur e kanë gju Hamzën, do para 22 janarit. Po. Edhe tash po thot, kur ka dhënë Hamza intervistën aty, unë e Bashkimi na qellu me thonë ja 5-6 metra pak më dhe tha më s'dilni, tha më rrë kamera, din, tha juve, tha më s'rrë kamera, se s'di që i vje puna. Edhe tash me të lezën e kanë posë naltë aty të këjsia, po fotat që se kanë po atë në policia aty.